Familjarët të cilët nuk kanë mundur të blej një shtëpi për shkak se nuk mund të përgjigjen të shmimeve të lartë të tregut dhe se nuk arrin të shluen kredit në banka, ta një më mund të përfitojnë nga kredit e buta. Duke nisu nga e hëna, ata mund të aplikojnë pra njësive administrative ku banojnë në programin e strehimit, por duhet të plotësojnë disa kritere. Mjafton që aplikuesi të mosket një shtëpi në pronësi. Një familje me dy vetë, kufiri minimalit të ardhurave dhe i maksimal janë nga 23.000 lekë dheri në 79.000 lekë. Familjarët që do të përfitojnë nga kredite buta marrin nga banka vetëm 80% të vlerës së shtopis që do të blejnë. E kredin do të ashluje në harkun kohor për 20 vitesh, me interes të ullët. Hapi par është vetëm aplikimi, nëse shpallën fitues do të duhet të plotësojnë dokumentacionin që do të duhet të dërzojnë në bankë.